Flash në Top Albania Radio. Informacionet kryesore të ditës. Përshëndetje, këtu janë lajmet e orës 16. Përshëndetje. Akti normativ për uljen e akcizës së naftës kur çmimi shkon mbi 220 lekë për litër u miratua me 85 vota pro e 25 kundër. Votat e socialistëve rrëzuan propozimet e demokratëve mbi uljen e çmimit të naftës. PD-ja kërkonte reduktimin e taksës së qarkullimit, uljen e akcizës mbi naftën, si dhe zerimin e akcizës së gazit për industrinë prodhuese Made in Albania. Ulet me 3 lekë çmimi i naftës që nga 96 zbriti në 193. Në vendimin e sotëm, bordi i transparencës ra në 179 lekë për litër për benzinën. Ky reflektim hyri në fuqi më 13:30 minuta e do të jetë i vlefshëm deri në mbledhjen e ardhshme të bordit. Këshilli i lartë i prokurorisë ka kërkuar gjykatës administrative që kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj të mos legjitimohet si paditës në procesin ndaj prokurorit të SPAK Olz Dado. Pas kërkesës së KLP-s, Veliaj, i cili ishte edhe vetë i pranishëm në sallë, i kërkoi gjykatës që të njihet me prapësimet dhe për këtë arsye, seanca u shtyr për më datë 19 qershor ora 14. Veliaj mbërriti në gjykatë ndërsa në duar mbante një libër të titulluar Mosdishnja e skët në turrën e druve sot, që duket më shumë si një mesazh politik ndaj procesit të tij me të cilin përballet që prej shkurtit 2025. Edhe në fjalën e tij, Veliaj e përqendroi tek akuzat se është përballur me një sulm frontal dhe të pandalshëm politik, mediatik dhe juridik që arriti deri në heqjen e lirisë personale dhe mos lejimin e ushtrimit të mandatit si kryebashkiak i Tiranës. Detajet e reja nga ngjarja e rëndë që mbrëm Tronditi i Sarandën, ku u qellua me plumb në kokë dhe mbeti i vrarë biznesmeni Recep Ismaili, dyshohet të jetë ekzekutuar pas një konflikti për motive pronësie. Autori u identifikua si shtetasi Lulzim Tabaku. Ngjarja ndodhi rreth orës 21:30 në qafë 6 në ambientet e lokalit dhe karburantit në pronësi të 66 vjeçarit Ismaili, i njohur në zonë si biznesmen dhe aktivist i shoqatës Çamëria për degën e Sarandës. Fillimisht konflikti nisi me sende të forta mes disa personave e më pas u përshkallëzua në përdorimin e armëve të zjarrit. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com. Në orën 19, Partia Demokratike zhvillon protestën e radhës dhe mësohet se policia e Tiranës e njoftoi se do të organizojë në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Berisha dha mesazhin para protestës. Sot është një ditë e juaja të dashur qytetar, një ditë në të cilën përballemi me hajdutët dhe armiqt më të egër të kombit shqiptar, le të mbushim ne rrugët dhe sheshet e Tiranës në kryengritjen tonë paqësore për të ecur të sigurt drejt qëllimit tonë, përmbysjes këtij regjimi, rikthimit votës lirë dhe fitores opozitës. Për të menaxhuar tubimin e opozitës, Blu do të angazhojnë më shumë se 1200 efektiv. Nga policia u kufizua qarkullimi në disa segmente që deri në përfundim të protestës nuk do të jenë të aksesueshme për automjetet. Ndalimi i parkimit apo edhe i qarkullimit prej orës 15 do të jetë në fuqi në të gjithë perimetrin e bulevardit. Ambasada e Washingtonit në Tiranë reagoi para protestës së Partisë Demokratike. Selia diplomatike paralajmëron qytetarët amerikanë se tubimi mund të zgjerohet edhe në zona të tjera përreth, ndërsa ka masa të shtuara policore, bllokime rrugësh e ndërprerje të qarkullimit në orët para dhe gjatë tubimit. Personeli i ambasadës udhëzohet të shmangë zonat e protestës, po ashtu qytetarëve amerikanë kërkohet të mos marrin pjesë në aktivitete, të tregojnë kujdes të shtuar, të jenë të vetëdijshëm për ambientin përreth, të ndjekin mediat për informacion të përditësuar, të kenë plan emergjenca ose rrugë alternative largimi, si dhe të mbajnë profil të ulët gjatë lëvizjeve. Kryeministri Edi Rama tha se para antarësimit të vendit në Bashkimin Evropian, bashkitë do të përballen me disa sfida, përfshirë atë për digitalizimin e shërbimeve e forcimin e kapaciteteve njerëzore. Në nivelin vendor është një komponent shumë i dobët dhe ky është digitalizimi. Kemi një diferencë të papranueshme dhe të pajustifikueshme mes peshës që ka digitalizimi në nivelin qendror dhe në shërbimet publike qendrore dhe peshës që ka në nivelin vendor dhe në shërbimet vendore. Do gjejmë mënyrën për të adresuar këtë problem të digitalizimit. Rama foli në ceremoninë zyrtare të prezantimit të fazës së dytë të programit strategjik për forcimin e pushtetit vendor dhe mbështetjen e rrugës së Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian.
Në Këshillin Kombëtar të Integrimit Evropian, Ministrja e Shtetit kryenegociatorja Majlinda Dhuka vlerësoi progresin e institucioneve në forcimin e shtetit të së drejtës dhe avancimin e reformave. Kjo është faza ku Shqipëria duhet të provojë se përveç se po negocion për të bërë antar i Bashkimit Evropian, njëherësh po ndërton çdo ditë standardin e një shteti evropian dhe po vetë transformohet që qytetarët të jetojnë si ata evropian. Sfida jonë e radhës është më e madhe se hapja e kapitujve. Sfida jonë është mbyllja e tyre me dinjitet. Si nën kryetari i Këshillit Kombëtar të Integrimit Evropian Tauland Balla i quajti realist objektivin për mbylljen e negociatave deri në fund të 2027-s. Ajo që bie në sy është ambicia e përbashkët e të gjithëve që të mbyllim negociatat brenda krishtlindjeve të vitit të ardhshëm. Objektivi ynë nuk trajtohet më si një dëshirë politike abstrakte, por si një synim realist. Top Albania Radio. Në Milano të Italis u zhvillua kongresi i parë i inteligjencës artificiale në onkologji me ekspert dhe studiues nga vende të ndryshme të botës. Fokusit e përdorimit teknologjisë në diagnostifikim dhe trajtimin e tumoreve. Ministrja e Shëndetësisë Vis Sala prezantoi strategjinë kombëtare për përdorimin e inteligjencës artificiale në sistemin tonë shëndetësor. Po punojmë me intensitet për ndërturjen e sistemeve digjitale, për përmirësimin e teknologjisë, gjithashtu edhe për fqutjen e aplikime të inteligjencës artificiale në shëndetësi. Shqipëria është një vend i vogël ku po ndërthurin teknologjinë, inteligjencën artificiale dhe digjitalizimin, duke krijuar një model në rang kombëtar. Lajme nga bota. Presidenti amerikan Donald Trump deklaroi se pushimi mes SBA-ve dhe Iranit mbetet në fuqi pavarësisht një përplasjeje të dhunshme në ngushticën e Hormuzit. Sipas Pentagonit, trania luftarake amerikane u sulmua nga raketa, dron dhe varka të vogla iraniane, çka u cilësua sulmi pa provokuar. Nga ana tjetër, Teherani akuzoi SBA-n për goditjen ndaj një tanker iranian dhe zonave bregdetare, duke i përshkruar veprimet si sulme ajrore. Komanda qendrore amerikane njoftoi se kishte neutralizuar kërcënimet dhe goditur objektiva ushtarake iraniane. Emiratet e Bashkuara Arabe kanë përsëritur me vendosmëri refuzimin e tyre për çdo formë takse ose tarife për kalimin nëpër ngushticën e Hormuzit, kështu deklaroi nga New Yorku përfaqësuesi i përhershëm i vendit në Kombet e Bashkuara gjatë një takimi mbi projekt rezolutën e Gjirit dhe SBA-ve në lidhje me kalimin detar. Parashikimi i motit. Mot me vranësira e rreshje të herpasershme në disa zona të vendit, shirat janë shtrirë në të gjithë territorin me intensitet të ulët e në formën e shtrëngatave afatshkurtra lokale. Temperaturat variojnë nga 11 në 23 gradë Celsius. Kjo ishte një përmbledhje e zhvillimeve kryesore të ditës. Edicion informativ i radhës është në orën 17. Unë jam Armelda Methasani. Unë jam Ervin Nikola. Kjo është Top Albania Radio.